Çfarë knatësie kështu ta bëjmë këtë hyrën çdo javë që takohemi me gjitha ta shikuesit tanë kudo që i kemi. E ka një farë kuptimi edhe kjo. E ka. E ka një farë. Tash po nisë diela. Tash po nisë diela. Tash po ndizën dritat edhe deri në 15:30 do të mundohemi t'ju japim veç relax edhe sigurisht me ju shoqëru me këngë të bukura, me biseda të këndshme dhe po ashtu edhe me rubrikat tona fani apo çesharoke që i kemi pjesë të emisionit. Tash do javë kemi pas këtë pjesë dhe është ma e bukur që unë mendoj po pres me bojë çdo javë të dalim. E kam po entuziazmin tënd. Tha deri në 15:30 tregon kjo që i dhazëm dritat, nën kupton që plot energji deri në fund të emisionit, do t'ju sjellim më të mirën për juve, po shpresoj që do t'i kemi për gjatë këtyre 3 orëve edhe do t'ju relaksojmë tamam që shemë rritani. A i një mirë jo që shene. Mirë, ferin dirit një javë, po besoj e mirë, ka qenë edhe për ju, ashtu edhe si ka qenë për mua visorin, ndonë se kemi pas angazhime, kemi punu shumë që të jemi këtë të djele bashkë dhe të kemi të gjitha rubrikat gati. Ne në javën e kaluar, duke u paralimruar kështu për sezonin e ri, kemi thënë që çdo javë do të sjellim rubrikat të reja, do të afreskojmë çdo javë, po thuaj se një kafe prej shpisë dhe do të shohim kështu se cila po u pëlqen më shumëti që ndoshta me mundësi ta bëjmë më të shpesht, varet edhe prej reagimeve tuaja. Kemi marrë shumë mesazhe në faqen tonë të Instagramit një kafe prej shtëpisë official për rubrikën ka po shkon më i zon, në për të cilën unë po takoj shumë njerëz mikpritës Pikspari, që është e pa diskutueshme nga që kjo edhe na karakterizon kështu si popull që jemi. Fshat për fshat ku po vizitoj, po pritem mjaft mirë, andaj ko marrë edhe mesazhe prej jush se cili duke naftu e kur kemi arë në fshatin tonë, kur kemi arë në të gjithë, po shpresoj që do të kemi mundësi me arë gjatë këti sezoni, apo edhe në vitin 2022, sepse është sezoni për bashkët, shkoj viti. Shkoj, kështu që banë ma shumë të rënë kur për delë, se di që të presin e flija. Me të në drejten, se për që po këshirin kameraman, sa di ko është një prej matë shpeshtve që kemi bu rubrikën ka për shkën më i zonë. Kemi qenë qatë shumë të angazhum, por me punu, nuk është se ende jemi ullë kështu me hunger në ekshli, ose diçka tradicionale, por pa diskutim, po atëm nga kam prit me qka është më smirim. E se që shu kam prit kësaj here, ne do të kuptojmë vetëm pas pak minuta, vetë që ti kënosëm që shlët popli vesht. E ki plët me drejtë. E, se sa të po du me ndonë. Shpesh pajtohna me mendime, tu e di, na shumë pajtohme, kure kena kështu të mirë. Kjo është një prej mendimeve të cilat definitivisht nuk dojnë komend. E këtë do të na mundësoj më së miri me kongë, me përzjedhën e tyre dhe me zonjën e mrekullueshëm, ata të cilat veç i kemi në krahun ton të djatë në pjesën e skenës. Mirë se keni ardhë! Pa e më derit që na zbukuru studion, pa të vëshim keni me na zbukuru ditë në dhe njeve dhe shkuesit në reportarën që keni me na e sjelë. Ato që dëgju, mune që to bëhe presë, nuk bëhe presë në qka tjene. Kur gju s'ke dëgju, qka kanë me na sjelë, unë jo me bindu, që në durimi për përkra, si Durella Band këtë të djelë bashkë me neve, do të na knojësin me muzikë. Shkoj me kongën e parë, hajde! Woo!
pres Syte zi, syte tu të zi Jetësime i dan gjyrë të zi
vazhdoni të jeni me një kafe prej shtëpis. Faleminderit të gjithë juve prej kudo që po na ndiqni nga trujet shqiptare e po ashtu edhe bashkadetarët tonë, të cilët na ndjekin dhe janë pjesë e rregullt të një kafe prej shtëpis. Marrim vazhdimisht mesazhe në një kafe prej shtëpis official në Instagram, e njëjtë presim që të na shkruani edhe tutje aty ku mund t'i gjeni fotografitë dhe lajmet më të reja rreth një kafe prej shtëpis, këto të gjitha të postuara prej Edi Reqicës, i cili kujdeset që në përpikmëri kështu dhe në kohë të jeti sakte, po ashtu me fotot bukra të i prezentoj ato në Instagramin ton. Po ashtu më saroni të nashkruani edhe për fshatrat e juaja që doni të jem pjesë e rubrikës ka po shkon moj zonjë dhe të djel ku po lëviz në fshatrat e Kosovës. E kësaj të djele e nisëm me kong, me përzidhje shumë bukur e me një zotë bukur prej Sidorelës dhe bendit që përcjell. Tash, do të flas pak me Sidorelën edhe do të kuptojmë atje për materiat e bendit të Sidorelës e po ashtu edhe për këtu vështërsit, sepse definitivisht këngëtarët, artistët në përgjithësi vazhdojnë të mbesin më të prekurit, të dëmtuarit nga pjesa e punës të tyre, biznesit, sepse në fund të ditës sa do që e kanë talent dhe e bëjnë me shumë dashuri si punë ata edhe e bëjnë për të fituar jetesën. Kështu që në këto kohët e fundit marë parasysh situatën pandemike, ka pasur masa shumë shtrënguese saj për këtë aktiviteteve të tyre. Një verë e mirë, por që një mbyllje pra për gjitha këto e shumë të tjera prej kondit të artistës na i tregon Sidorela. Fillimisht faleminderit që keni ardhur të gjithë bashkë sot në këtë të diele edhe që po na kënaq me muzikë. Faleminderit juve për ftesën, edhe shumë kënaqësi me që jeni pjesë e misionit juaj. Sidomos këto kohë të fundit, unë e thash ndoshta pak më rrallë ju bie tash me këndu edhe pse verën po e përsëri se patët më të lirë pak për angazhimet, për këto ahengjet familjare që janë ma të shpeshta në atë sezon. Ju shkoj mirë juve? Vera ka shku shumë mirë. Bile shpresojshem që me vazhdu edhe 7 ori mos me na mbyll. Hajtë brej shola shtyët edhe që të 7 ora. Me nëzis po e pres ditën kur kanë me thonë që janë liru gjitha masat edhe kemi me vazhdu në normalitet. Se me të vërtit ka fillu me u bo pak. E përkallove ti personalisht keq apo e mërzitun në qëfar aspekti ma tjepër? Ndonë se duhet me përmend që kritë këto mas apo buhen për të mira në shëndetit gjithë të selit? Në fillim të pandemis, kishem pas nevoj për një pa uz, edhe e kom pritë shumë mirë, të mendu që kam e përfundu për një mujde. Ato dy avë që nuk përfundoj shumë asinë. Mora me ledzu libra e me fillu me më marrë me diçka tjetër. Edhe pasaj filloj me u bo shumë monotone, edhe me ndje nuk pritë që me na thirë dikosh edhe me dalë. Qofë në televizion, qofë në ahengje normalisht s'ka pas kur gjë verën e kaluar. Këtë verë ishte mirë për këndër asaj që jemi frigu, se gjithë mund ka qenë rezik që edhe me umbyllë në mes të verës, edhe me uritë numri, edhe na vetë me u infektu me virus, kështu që mirë që ka përfundu me sukses edhe ka shku gjithë shka në regullë, si për neve mua dhe bendin, edhe për gjithë muzikantë atjerë, po ashtu dhe për familjet cilat në kanë ftu edhe në kanë po pjesë të ahingjeve ose gëzimeve tyre familjare. Sidorela, unë edhe ashtu përbësoj edhe gjithë shikuesit, kemi dëgju shpesher duke këndu, unë ti tregova disa prej rosteve ku kam dëgju zonin tëndë, por që në intervjist nuk kemi pas bashkë dhe risat. Kështu që po shpizoj rasi nëse të bëj shumë pytjet ma ka hershme, më zbazin për të madhe, se du me dit ma te për Sidorelën edhe rukëtimin e saj në muzikë. E ke të trashëguar pjesën e talentit, zonit, është marrë dikush më herët të këti në familje? Familja ime njëhet që mire me gjithë me muzikë, të fillu prej mamit, babit, motrave, vlaut edhe onë. Gjithashtu edhe familjes më të gjerë, cilët i përshëndes gjithë se di që janë të nashiku, kështu që gjithë një familje shumë e madhe, gjithë mire me muzikë, normalisht kam profesionet tjera, po muzika është aje që nga ka për cilë në gjdo hapë, edhe unë s'kom pas ka me dollë. Me muzikë edhe unë. E vërtit, e pas keni këto të trashëgume, për që ndo një herë, përshka këtë vështërsive që i sielë si
si rrugtim, me që për shumë prej shikuesve që nuk jam e të kyshun direkt ndoshta në këtë pjesën e artit, apo thënë më mirë skenave të muzikës, duket pak e pakuptueshme pse e vështirë. Edhe ndalin, këndojnë, hajtë e bujnë një këngë, knaqen, por në fakt ka shumë sfida gjatë kësaj rruge që e di që i kanë këngëtarët. Kështu që ndonjëherë fatkeqësisht talenti mbetet veç si një dëshirë edhe si një hobi pa mundësu në jetesë, në këthim të jetesës, masaksisht. E ke pas dilemë ti, a me u marë të mamë kështut me muziken apo me lanë veç në do një prej rasteve? Me muzikë jam marë prej fëmi, po jam marë me një mënyrë tjetër. Kam fillu si fëmi e vogël me piano, po asë njerë se kam pas këndimin se si me thonë, si synim. Kam vazhdu me shkollën e mesme, kam vazhdu me fakultetin, në fakultetin e muzikës, të në Prishtinë. Edhe arsyja tani qysh kam hi me këndu, kanë qenë Durimi edhe Arbënori, cilët janë antarët e bindit. Arbënori ka qenë ai që më ka dëgju mas pare, tani Durimi ka qenë ai iniciatori, hajde boj muzikë bashkë, hajde boj muzikë bashkë. Edhe krej që ashtu... Isha në është të pak të Arbënori, Valancë. A i ke pas kusht me pas partnerin e jetës me marë pa tjetër me muzikë? Jo. Jo, po, që e fati. Që e fati, se për ndryshë Arbënori është bashkëshorti i Sidorelës. Kështu që normal që ajtë ka dëgju i pari dhe po besoj është mbështetësi edhe krahujët më i fort që të shtymë për para. Gjithmonë, edhe unë e pa Arbënorin, am pove si irdha me njëherë, ku është Arbënori? E posh, Durimi të heqë nuk i janë mirë se ka dole njëherë të ndosë. Jo, be! A uart, ku është taj? Ku është taj, ka umë shifë. Jo, po nuk në shkon dita, pa në i të në kohën bashkë, që Durimi bëthët që nuk jam e fështiru, njëm shumë e qitë. Shumë? Shumë e qitë jam. Dhe që është një njërë ironike, po ma të Durimi që ta. Po, ajo që ka për interesan është, dhe më thonë, ja ke marë për bazë këshilën Arbënorit e Durimit më pasë, dhe që tash më jeni formu, veç njifet, dhe keni fitu emrin, dhe tash më dihet për juve. Por, në këtë pjesën e raportit të juj, sa është mirë, e sa ndë njëherë pengën që jeni një shpi, apo burë gru në një grupë? Me pengu, sështë që pengon diçka. Ndështëta, unë jam tip që kritikat e Arbënorit, ndë njëherë, i marrë kështu shumë nga të zemrës. Ndështëta, ma shumë e pranoj prej Durimit, Valdrinit, ose Adisonit, se sa prej Arbënorit, edhe me njerë, e pëse po ma thune? Arbënor, ti dëshë për tjale të djemët, le t'ja thunë ta, i vjen pak ma njëtë. Ado nuk e kam su sistemin. Ka problem me mësu qysh, mënyrën qysh me muqas. Edhe pse njifemi që një kohë shumë gjatë, mirë po ma shumë është e mirë, ka të mira se sa të këqia. Tërësorjet e dashurisë që nisin me shoqëri dhe pastaj kriohen në diçka edhe më të madhe në krijim të familjes, e këtu mbojnë shumë përshtypje. Interesante kjo juja. Njëherë si meq? Kush e buni atë hapin e parë, kështu me shprehi pari dashurimi? O, adin qysh, unë edhe Arbënori kemi qenë te për shumë meq të mirë, sa që vetë me ndime që me shprehi një ndjenjë tjetër, ka qenë i papranushëm për atë arsyen që mos ndoshta po e prishim atë shoqërinë edhe ato që e kemi ndërtu deri tash. Mirë për tani fillun me qëtan të ofërt, të në kohën të në ngutës, edhe Durimi që të ka qenë iniciatori. Ja, kyqire, gjithë me do iniciativa. Ama iniciative mirë, duhet me një apranu. Edhe pastaj ka qenë Arbënori aji që e ka bo hopin e pare, ka bo zemrë ngurë. Po, edhe këtë martesën e juj, thatë që në pandemi gjatë këso mbylljes totale. Vitin e kalume. Pse bash në këtë periudhë? E këshit mendu ma herat apo në lindin natyrshëm? Na vetëm e kishim e patëm mendu, normalisht, martesën, për arsye që ishim gjatë tërkohet bashk, edhe nuk ishte një arsye pse me zgjatë ma shumë lidhjen, edhe hajde po martohemi edhe caktum datën,
pa e di që ka me ardhë një pandemi, sikur koronavirusi, edhe në datën e caktume, njerëzit e thirrën, restoranin e rezervu muzikën, gjithashtu, gjitha gati. Kënd e thirrët me këndu bashkë për minderës. O, ka qenë pjesa, dorila me këndu për datën. Ka qenë pjesa ma e vështira për me zgjedh kënd për e marim, se normalisht, kur je vetë muzikant, ki gjithë shëshrinë e ki, e ki me muzikanta. Edhe pa të mendu si band me thirë Burakun edhe grupin Fama, ata kanë qenë, mirë po si përfundim ka kënu motra e më dosëm. Ose, se s'kemi bo atë dosëm, normalisht nuk kemi bo, kemi pas një rrëth shumë në ngusht familjar, një darkë modeste, edhe motra ka këndu veç pak sa me një aboat shyretin, ose hijen e dosë, mësë mja ja pak, për ndryshë ka qenë një ka shumë e bërë. Kur e ki krejt familjen që din me kënu, pse ju, mas mirë ju pas kara. Kur gjë, një gitarë. Kush është maj zhërmë shmet të pjesa muzikës në shpe? Me qenë se të duke muzikë. Në shpe me Arbënorin, gjithë mund? Me Arbënorin, se di, valla. Motra e Arbënorit, është ajo që të nkonë prej më nxjesit diri mbrami veç muzikë në të gjënë. Edhe motra tjetër Arbesa. Ndërsa të familja ime është interesante që na nuk dëgjojmë shumë muzikë, se ndështë e kemi gjatë tërkohës që e bojmë edhe vetë edhe kemi nevoj kërshkojmë shpe me u qetsu edhe me i pushu veshtë. Po gjithë mund debatet ma të mdoja bohen për muzikë, edhe është babi. Babi a i kritikë. Juria. A i që e bën në halakomen. Okej. Kërë që është të mdohen. A të lasim pak edhe për pjesën e kryimeve të reja në muzikë, të kongëve, edhe me qenë se, falem edhe për interpretimin live, një verë e mirë, ndoshta ju me zgjotat që e keni planifiku, edhe ju edhe gjitha ta që kam pos datat saktuara, por në kryim të kësoj, gjatë kësoj periuda, a jeni të punu diçka në një kongë të re, po shkujmë drejt festave të fund vitit, po besoj që ndërshat do të kenë edhe lëvizje të masave. Këto të kryimet, kemi një problem kështu. One e para, Arbënori i dytë, jetë pasaj kry antar tjerë të bendit, që jemi shumë kërkus. Edhe ndërshta e kemi shumë fështirë me gjithë diçka për me asilë publikut si një produkt tonin. Për atë arsye, ndështëta kongë tona janë shumë trolla, më së temë që ndështëta mrenda vitit, a e sjellim një kongë ose jo. Mëj me thonë që dhjetorin e kalum ka qenë konga e fundit që e kemi sjell. Me Arbënorin jemi në kërkim të diçkaje të re, mirë po që nuk po mundemi me mbri për me sjell të publiko, po e kemi një sanë që kërë marim... Kërë keni dilemat ma të ndonë në këtë pjesën e kërkimit? Te zhonri që me qenë se si dorejla i këndonë gjitha e po mduket në një arsa të që është një... Qa jo pjesa, ma mirë është me kënu vetëm një zhondër, se sa kur shpërndohet shumë, ta një është e fështirë me zgjedhë ku për dënë me vendosë vetën. Edhe normalisht që shkojmë me shiku qka po i pëlqen publikut, qka po na pëlqen neve, ndoshta nga njëherë i kemi ato që publikut i pëlqen diçka tjetër, por na jemi krejt diçka tjetër të mendimit me sjellë, dhe tani ato rreziqet se qysh ka me na pranu publikut që na ndihmon, se tek e fundit na për publikun punojmë, e shumë pak për vetë vetën, edhe qajo ndoshta është arsyeja pse nuk sjellim shumë kongë, po e kemi një të mirë që kur të fillojmë, asë mujë nuk e fretë e përfondojnë edhe. Qaj e kuka ma e mira? Kështu që nuk i dihet mund e me mranda mujët me posë në ikon këtëri prej si dorila bindit. Po, kur nuk i dihet. Kjo pjesa e, sepse edhe sigurisht juve e dene, edhe i njefni edhe kolegët e ju, ju njifeni me zvetit që gjithë që mireni me muziken. Ka këngëtar apo këngëtaret e cilët nuk e ka një band edhe që, por kanë bashkëpunëtor për thuaj se të përhershëm të cilët të veç dihet që nëse ka një datë që thiren, shkojnë së bashku, por sa e vështirësën kjo si pas teje të qenurit
sepse po dalte kjo diferenca. Mande ju jeni grup edhe jeni të përbuan prej 5 personave. Duket e bukur e kompletume, e ke kryt pak rehat se e din që e ke bendin tënë. Për në rastet të caktume, a ju sjell të lash dhe njëherë me pjesën e koordinimit të orareve apo të mendimeve, besa? Për oraret, zakonisht, na mbajmë shumë prova. Edhe që ato pjesa e provave është ajo pjesa që ma problematikja. Për ndryshe, për gjithë shka e vendosim bashk. Për çdo kongë, për çdo aheng, për çdo vend ku kemi me shku me performu, i vendosim bashk gjitha gjanat, normalisht se cili mendimin e vetë, po në fund, ndoshta pas shumë debateve, pas shumë debateve e bim me një mendim të përbashkët gjithë. Në fund, krejtoj që one vendosi, po one nuk vendosi ishë. Gjithmonë ja u la këtyne, tani, në fund, one veç mundin ishë. E vetëmja femën në grupë, tash nuk bënë edhe me bu dalime. Buhet pak me ta respektu ma te për mendimin. Po besoj që s'kemi të lashe në këtë pjesë. Jo, s'kemi të lashe. Si të mos të pjesa që nuk e kam atë të nkonat dertin, që shme thonë, kur kanë ka me marë për me më përcjel, ose... Apo përstate, shenë, që të atë të tjera, të le. Mon edhe nuk mundem dështa me performu me një vend tjetër, se jam su me në gjyren tonë, edhe më vjen shumë shtirë nëse e ndroj. Nuk nina vetë vetja, kështu që asun pa djemët, as djemët pa mu, nuk e kishin bo si do rejna bend. Një prej performimeve ma cikljatshme për ty? Më të fështira për arsujet të caktume, ndoshta të qenë rritë jo mirë me shëndetin, që shpesher dëgjojmë edhe rastet tila, ose ndo një që koordinim total mes, po the mes juve, se ca jo s'po të diskutuat, po ndoshta mes organizatorve, ose pjesës teknike të zërimit, e cila për një moment mundet edhe me u shkatru. Ka shumë momente kër nuk njihemi rehat, ndoshta gjithë shka vjen prej atmosferës e cila ka qenë maherët para se na me fillu, edhe pas taj kur fillojmë është një... Jemi gjithë dekoncentru, me dhe asë njëri nuk jemi bashkë me njëni tjetërin. Për ndryshe, për mu si Sidorel, hera e parë ka qenë performanca ime ma e cikletshme në njëherë, për arsye që dhe ka qenë hera e parë që kam dojtë para publikut si këngëtare. Kur ka qenë ajo? Në qarë pojë? Cilin vitë bre ka qenë, se kom arru. I ka një 2-3 vjetë. Ndim pak. 16 ose 17, 2017 në ajësan, 10 orë diqka. Ka qenë hira e parë edhe kam qenë tepër eftohën. Dhe me thonë nuk më shasë me folë. Asë gjetët parën pak ma një moment ma të mirë me shëndit. Kur e rezervum datën isha shumë mirë. Po nuk isha mësu me u rujtë, me rujtë fytin për mos me uftofë edhe ndodhë isha jo edhe e mbaj men që ju këmë thonë djemve nëse sëtë ka me përfundu që të natë, diri në fund, s'ka kur që më nalë ma. Kërë që mirë ka shku. Por që, po ma mërmendja, ja ke arrit me fshehe ato që të pakten mos me u dukte të tjerët. Edhe mendimin e bendit gjithmonë. Që në herë në i dosëm ku nuk ka ardhë nusja ose dhondre, a ju ka rastis? Jo, në karastis që eftoj isha nusën edhe dhondrin me valzu, edhe ata rëshin ullë se ishin ljonë. Nuk po dojmë. Nuk po dojmë, u dash me shku me i marrë me zonë. Hajdeni se dasë ma juje, kur nuk valzën ju, kur shka me valzu për juve. A ju kam bet me rakë që se keni realizuat dasëmen, që shë keni planifiku? Në fillim, gjithmonë e kom pasat, se kam pas gjithmonë si qdo femër normalisht, atë dëshiren për me bo një dasëm të ma dhe me i pas gjithë familjartë, rritin e ngusht, shëqërin me i pas bashkë, me festu së bashko. Edhe kur nuk ka ndohë që ashtu që shkemi dasht në fillim, une e kom përjetu pak ma keq, se kom shpresu deri momentin e fundit që po ndodhë një mrekulli, edhe po lirohemi, edhe po bat ashtu që shë kemi mendu, po ditë e fundit tani, ditën e fundit vile, kur ka në ardhë me marë, ma e kom po që nuk ka rëndësi as njona prej planeve cilat kanë dështu, e rëndësishme ka qenë vetëm
prej që ati momente, kur e fillojmë jetën bashkëshortore, unë edhe Arbnore, edhe jeta jonë në vazhdim, me pas sukses, me pas shëndet, një familje të mirë, edhe që pjesa e dasmës tash veç është harru, bile me më thonë, dikush, a e bën një dasmë, a organizanë, thëm kur. Si dihet, zona mas 10 vjetë po e bën. Do shta mas 10 vjetë dhe për ndo një arsye tjetër po për martes. Me fmit, mande. Do shta. E dashur, faleminderit shumë për këtë bisedë këndshme dhe një herë për prezencën e krejt bendit dhe teje këtu në këtë djelë. Shikuesit e një kafe prej shtëpisë, më u kënaqsh me muzikën dhe me zonin tënd. Faleminderit shumë juve, shumë kënaqësi me si. Po kërkoj shumë edhe një këngë tash në fund bisedës edhe mandej edhe një. Tash për publikun po e sjellim këngën e fundit që e kemi pa bashkë me bendin, Si dikur. Si dikur. Në rregull. Edhe un po shoqëroj deri te kjo pjesa këtu. Si dore la band. Sa shpejt. A sa shpejt vitet kaluan, edhe të më kam bejt. Zemrën ma helmuan, e më lam të shkret. Veç atë e kishan zemër, beti veç kujtim. Sa e thyen, unë kam betur, e din shpirti. Dhe në jet një shpres më mba, një dit do t'a kem prak. Si dikur të përqapoj, si atëher e dashuroj. Dhe në jet një shpres më mbar, që një dit do t'a kem prak. Si dikur të përqapoj, si atëher e dashuroj. Dashurin e ke me hinde, e ma keq nuk ka. Vetëm ty të kishan zemër, vete dhe shkujtim. Sa e thyen, unë kam betur, e din shpirti. Dhe në jet një shpres më mbar, që një dit do t'a kem prak. Si dikur të përqapoj, si atëher e dashuroj. Dhe në jet një shpres më mbar, që një dit do t'a kem prak. Si dikur të përqapoj, si atëher e dashuroj. Si atëher e dashuro. As më thua, ato naze sa ti dua. Dalu pa, e fol me mua. Ma thuj një fjall, ma thuj një fjall, pas që të dua. Dalu pa, e fol me mua. Ma thuj një fjall, ma thuj një fjall, pas që të dua.
se sa ti dua da një pa e fol me mua ma thuj një fjall ma thuj një fjall bash të të dua da një pa e fol me mua ma thuj një fjall ma thuj një fjall bash të të dua moje Ti, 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 ti